një person i vetmuar mund të ndjehet si një anije në det të errët, por edhe në mënyrën më të errët, yjet gjithmonë ndriçojnë rrugën përpara. Në kohën e vetmisë, dije se nuk je i vetëm. Nëse ndjehesh i humbur, bëu ylli që ndriçon në errësirën e natës. Nëse ndjehesh i lodhur, lëvize me forcë dhe me guxim, sepse çdo hap që hedhësh përpara të çon drejt dritës dhe shpresës. Nëse ndjehesh i trishtuar, kujtohu se edhe më shumë vjen dizën kur qielli është më i zbehtë. Ti je më i fortë se sa mendon, dhe kur mos harose, edhe në kohën më të errët, dielli do të ngrihet përsëri për ty.